Periudha 3 muajore, faktikisht e këtij viti, krahasuar me periudhën e 3 muajore të vitit kaluar, ka qenë mbi 68% të ngritjeve të aksidenteve me pasoja fatale. Dhe mu për këtë, ne kemi shtuar prezencën policore, aktivitetet policore, planin i cili ka qenë java e sigurisë me zero tolerancë dhe gjithë shkallëzve të ligjit, dhe pjesët e broshurave dhe spoteve televizive, e krahasuar me periudhën tani që gjindemi në këtë periudhë janar nëntor, kemi një ngritje për 6.32%. Pra, me vetë faktin që ka rezultu ulja nga 68% në 6.32%, tregon që ka pas efekt angazhimi policor, angazhimi i aktereve të përbashkët që janë këtu panelistë me neve, duke përfshirë edhe pjesën sensibilizuese me broshura dhe spotet televizive.